بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Gjitha falëndërimet të takojnë Allahut të madhëruar, ai është i vetmi i denjë dhe meritor për të qenë i lavdruar dhe i adhuruar. Për shëndetje dhe bekimet qofshin për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Familjen, shokët e tij dhe gjithat ata cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit kësaj bote. Allahun e falënderojmë për çdo mirësi me të cilën na ka begatuar, e falënderojmë në veçantë që na ka mundësuar me u taku sonte, edhe me vazhdu me u shoqëru me ato fjalë, me ato shpjegime të cilat shpresoj të na bëjnë dobi edhe mu që po i flasë edhe juve që po i dëgjoni. Allahu na bëftë prej atyre cilat i dëgjojnë fjalët e i zgjedhin më të mirat për t'i pasu pastaj. Sonte do të fillojmë një temë të re, në të vërtet në vazhdën e atyre frymëzimeve që i kemi nga profilet e pejgamberve që na i ofron Kur'ani. Dhe do të vazhdojmë, javën e kalume kemi thonë, kujdesi i pejgamberve për namazin. Sonte do të fillojmë, sigur se thash, një temë e cila është temë konkrete dhe për cilën kemi shumë nevoj, për arsye se i prek dy generata, dy brezat njerëzve, prindrit edhe evladët. Dhe duke qenë kështu, s'ka dyshim se për preokupimet mbi të cilat ngritën këto relacione mes prindërve edhe fëmijëve, respektivisht për brengën se si të barten të gjitha vlerat edhe mirësit ndër breza, pa dyshim që mas mire në mëson Kur'ani konkretisht, po për të nebo neve akoma më të letë, Kur'ani pa dyshim që ne i ka prafru edhe rrëfimet për të zgjedhurit e Allahut të madhruar. Pra, tema që do të fillojmë është porosit prindërve për evladët ose për fëmijat. Nërsa sonte do të fillojmë kuadrët kësaj teme me një nën temë, porosit që pejgamberët u alan bive të tyre, për të vazhdu pastaj atë sa donë Allahu i madhruar. Fillimisht du të me thonë se të qenit prind është status i mirë, i këndshëm, është prej begative që Allah i madhruar e ka përmendë në Kur'anin famëll, nga se realisht Allah i ka përmendë e jo rallë dy lloj begatish, e vlad edhe pasunia, që realisht të dyja këto jetën njerëzore e bojnë më të këndshme, e bojnë më të lehtë, e bojnë më të mirë, dhe mungesa e cilës do prej këtyne, pa dyshim që e privon njeriu nga të shijuarit e asaj shije të jetës së mirëfillt në këtë dunja. Andaj, kjo begati, si kur çdo begati tjetër, i ka dhe përgjegjësitë e veta. Do thonë, me e pas një begati, me e shfrytëzu një mirësi të Allahut fuqiplot, pa dyshim që ka edhe përgjegjësi, nga se nuk janë këto privilegje të cilat nuk tërheqin pas vete dhe obligime. Vetëm në xhennet, kur të shkojmë, Allahu na e boft rizk të gjithve, kur të shkojmë në xhennet, atëherë vetëm do të knaqemi, do të shijojmë dhe s'do të kemi kurfar obligime. Ndërsa në dunja, çdo begati që e ki, ke edhe borxhe që lidhen me ato begati dhe me ato mirësi. Andaj, edhe të qenit të prind është privilegj, po ka edhe obligime, ka përgjegjësi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, çdo kush prej juve e ka një kompetencë, është çoban për diçka, dhe secili do t'jep përgjegjësi, do t'pyetet dhe do t'jep përgjegjësi për atë çobanin e vetë, për atë kompetencën e vetë. Që do në thotë se Allahu i madhruar po thuj se se cilin njeri e ka bo
për xhexhës, për diçka, i ka dhënë një lloj pushteti, i ka dhënë një lloj mbretërie të vogël ose principate. Ani pse të gjitha ato që janë njerëzore janë të kufizuar, po dikush është më mbret i vogël, dikush më mbret i madh, po secila mbretëri dhe secila kompetencë e ka padyshim edhe përgjegjësinë e vet. Çashtu që ka edhe pushteti përgjegjësinë e vet. Ajo çka është më për keq ardhje, padyshim, është se njeriu ka prirje që ti marr ti shfrytëzoj të mirat edhe benefitet e kompetencave, por nuk e ka gjithmonë gatishmërinë edhe të jetë në nivelin e përgjegjësisë. Tash, nëse flasim për, po kthehemi prapë te statusi i prindit, prindi, sidomos kur ka evlat të hajrit e të dëgjueshëm, e fillojnë me ju rritë, e ka një farë gjendje të këndshme, i bëhet qefi shumë, kur ata sillen mirë me te e ngojnë, e i bëjnë mirë, i bëjnë favore, e kështu me radhë, mirë po, ka njëherë njeriu habitet, mashtrohet edhe nuk e kryen atë pjesën e vetë të përgjegjësisë edhe të borxhit që e ka. Andaj, duhet me e kuptu se çdo kompetencë, çdo privilegj e ka edhe përgjegjësinë e vetë, edhe këto shkojnë pandashëm të shoqëru me njëna me tjetra. Andaj, përgjegjësia e prindit pra është pra atë sa Allahu i ka dhënë mundësi me u kujdes për familjarët e vetë, në radhë parë me u kujdes për evlatët e vetë. Edhe ai kujdes është i kufizum gjithsesi. S'ka lyp Allahu i madhruar prej neve që me bot të pamundëna. Allahu prej neve kërkon me bot atë që përveç që është e mundën, është edhe e lehtë, është edhe e përballueshme. Njeriu nga njeri i ngatërron këto përgjegjësi, ma shumë brengoset për rizkun e familjarëve të vetë, për atë që ne si besimtarë dim se cili njeri hala para se me linë dhe ka të garantume. Mërzitët, a kanë me pas fëmija që ka me hangër, a kanë me pas që ka me pi, e kështu me radhë, është shumë normale, është shumë njerëzore që njeriu në këtë aspekt nuk mundet me qëndru indiferent. Mirë po, avarët prej neve, sigurisht jo. E kom përmend disa herë edhe kom thonë, pse rritën fëmijët jetima që s'kan prind? Është dëshmia më e mirë që Allahu i madhruar është ai që i rritë, nuk është baba e as nana ai që i rritë evlatët e vetë. Kështu që këte e kemi brengë në një farë mënyrë edhe s'mundemi me u liru në tansi prej saj. Mirë por nuk do të duhej që kjo brengë me eshti nërhije ose me e qitë anash krejtë atë pjesën tjetër edhe shumë serioze të përgjithsisë, ajo është përgjithsia edhe vetëdia për edukimin e fëmijëve. Çka po ulojmë në trashëgimi, jo në kuptimin material, po çka po ulojmë në trashëgimi në kuptimin e besimit, në kuptimin e edukatës, në kuptimin e sjelljes, në kuptimin e njerëzillëkut, për arsye se ka ardhur në disa transmetime se njeriu s'ka mundësi me i lanë evladit vetë në trashëgimi, diçka më me vlerë se sa edukatën e mirë. A në të vërtet, ne edhe kur mundohemi për arsye se besimtari me gjithate e ka nivelin e seriozitetit në këtë aspekt, edhe kur mundohemi me i eduku fëmijët ashtu si duhet, e pranojmë se ndoshta nuk i adaljem, për shkak se nuk janë gjitha gjanat në dorën tonë. Nga njerë ngushlohemi edhe me rëfimet e disa pejgamberve që ndoshta pejgamber janë konë, po evlatë të tyne nuk janë konë në rrugën e duhën. Edhe nuk mundu me thonë që pejgamberi i Zotit, sikur se është rasti i Nuhit a.s. me atë djalin që s'ka besu, nuk mundu me thonë që Nuhi a.s. se ka kry punën e vetë që është duhet. Mirë po, është punë edhe përgjithsi përfundimisht e Allahut fuqiplot, ose kompetencë, ma mirë me thonë, jo përgjithsi, se Allahu si e përgjithsi kërkujt, po është kompetencë e Allahut që, do më thonë, me udhëzu dikend, apo mos me udhëzu. Andaj, cilat qenë ka detyra jonë? Detyra jonë është me e kry atë punë, atë pjesë punës që e kemi të mundshme. Pra, jo me ju udhëzu njerëzit, po me ju kallëzu njerëzve.
ju me ju udhëzu, qoftë edhe evlat ton, po me ju kalzu atë që do të me ju kalzu. Ata me e pa, edhe në fjalët tona, po edhe në sjelljet tona, në qëndrimet tona, se rruga cilën do të me e pasu edhe do të me ndjek, është kjo rruga e Zotit, rrugën të cilën e kanë trasu pejgambert e Allahut fuqiplot. Për këtë arsye, këtu na paraqitet pastaj një faktor tjetër gjithashtu shumë i rëndësishëm, krahas asaj pune, detyre që ne e kryjmë, e ajo është faktori i lutjes, që duhet me e lutë Allahun e madhruar shumë, që Allahu t'i udhëzoj e vladët tanë, t'i udhëzoj brezat tanë, t'a udhëzoj rinin tonë, nga se, sigur se kanë thonë, edukatën mundesh me ja ofru fëmijës, po përmirësimin nuk mundesh me e bëti për arsye se është në dorën e Allahut të madhruar. Dhe në këtë, ose këtë parathanje mundu me e rumbullaksu, ose me e nënvizu, me një fjalë të Allahut fuqiplot që të gjithë e dim, të gjithë e kemi dëgju me vjetra e qindra herë, e që do të ishte mirë me mbajtë në mendë dhe në vazhdimësi dhe mos me harru në asë një qast, Allah i madhruar thot, ja e juhe ledhina amenu, ku e më fusekum u ehlikum nara. O ju që keni besu, mbrojeni vetën tuaj dhe mbrojeni familjarët tuaj nga zjarri. E mbrojtja prej zjarrit në të gjithë e dim se është diçka që bëhet thjesht, lehtë, e mundshme, madje duke i apliku, duke i qunë në vend udhëzimet edhe urdhrat e Allahut të madhruar. Në hadith, veç për me kallëzu konkretisht se çka nuk kupton mbrojtja dhe ruajtja prej zjarrit, në hadith ka ardhë, ittequn nara walau bi shiqqi tamra. Mbrohuni prej zjarrit qoftë edhe me një gjysë kokrre hurm. Çka më bëmë atë gjysë kokrre hurm? Hurma a mundet me fikë zjarr? Po mundet me fikë zjarr. E jep sadaka, çaj sadaka pastaj bëhet pengesë edhe perde që njeriu mos më përfundo në zjarr të xhehenamit. Allahu na ruaj të gjithëve prej zjarrit të xhehenamit. Fillojmë me porositë e pejgamberëve, e që këtu kemi mjaftë çka me folë për arsye se Kur'ani fletë shumë për historitë e pejgamberëve, për dëbamat e tyne, për veprimtarin e tyne, për thirrjen e tyne, e në aten, e ajo në çka kanë thirë pejgamberët e Allahut, për neve do të me qenë do me thonë se për arsye se ata ma mirë se kush do tjetër prej njerëzve, e kanë zbërthy edhe e kanë sëqaru fjallin e Allahut fuqiplot, udhëzimet edhe mësimet e Allahut që kanë ardhë prej shpalljes. E përmenda pak maherët Nuhin a.s. me njonin prej djemëve ti, i cili ka qenë mohues, ka qenë prej jo besimtarve. Dhe në momentin kritik të tufanit, të përmbytjes e përgjithshme, kur i tër njerëzimit do të shkatërohet përveç atyre cilët i mbjetojnë tufanit e nuk i ka mbjetu askosh përveç ata cilët kanë hypë në barkën e Nuhit a.s. Në ato momente kritike, veç kur ka fillu ajo katastrofa, Nuhu a.s. nuk hoqi dorën nga ajo që kishte në dorën e vetë, nuk hoqi dorën nga përgjegjësia e vetë, nga detyra e vetë, edhe i thatë birët, ja bunej i rëkem me ana, o la të kum me al-kafirin, o birë, hypë me neve e mos rri me ata cilët mohuan. Mirë po, Allah kështë e vendosë ndryshe, pra Allah kështë e vendosë që të mos realizohet dëshira e Nuhit a.s. Edhe ne të gjithë e dim se vetëm dëshirat edhe caktimet e Allah të madhruar janë të gjithë realizueshme, ndërsa ne njerëzit kemi dëshira, thjesht. Edhe ato nështë shumë rallë realizohen, nga njëherë realizohen që ashtu që kemi pas dëshirë, nga njëherë edhe ma mirë se sa i kemi mendu ne, po shpesh herë edhe sprovohemi me caktimet e Allahut të madhruar, cilat nuk janë përputhje me dëshirat tona. Jeta është qështu, Allahu është sovrani, a i cili vendosë qka të doj, le jus elu amma jef alu, o hum jus elun, Allahu nuk pyetet për atë që vepran, që ban, ndërsa të gjithë tjerët përveç Allahut pyeten edhe dojnë me dhonë logari edhe përgjithsi. Andaj, kjo pjesë nuk është
pjesë e trajtimit për neve, nga se ma shumë se sa mësim për këshillën që baba i jep djalit, ndoshta ajo ngjarje e atij djalit pa dëgjueshëm të një babe aq të mirë, çfarë ishte Nuhi a.s., do duhet të ishte për neve mësim se me gjithë atë udhëzimi, qoftë edhe i evladve, nuk është të ndorën e babës, qoftë dëshira e tyne edhe shumë e madhe. E kemi përmend Ibrahimin a.s. Që u kujdes shumë edhe me lutje për evladët e vetë, për pasardhësit e vetë, o Zot, le ta falin namazin. Por mund themi se ky kujdes nuk ishte mangut as te Nuhi a.s., as ajo dëshirë, por vendimi i Allahut prapë po them është çashtu që shka ndodhë. Për neve shpesherë mundet me konë i pa deshifrueshëm, janë plot urtësit caktimeve të Allahut që na nuk arrim me i kapë dhëtë, po pikrisht këtu që ndërën sprova e të besumit në caktimet e Allahut të madhruar. Po te Nuhi a.s., po kalujem të diçka tjetër që realisht na e ka rëfy pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem në një hadith, thot pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, inna Nuhan idha hadarahu l-mautu, kale li veledih, inni amuruke bithnetejni o enhak anithnetej. Kur thot pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, kur i u afrua vdekja Nuhit aleyhi vesellem, i tha njonit prej djemve ti, i tha djalit të vet. Tha, po të urdhnoj me dy gjana, edhe po t'i ndaloj dy gjana. Tash kur përmendën ka dy gjana e ka tri gjana në thanjet e pejgamberve, në hadithe shpesh, në hadithet e pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, e kuptojmë se nuk janë ato dy ose ato tri ose katër pesë gjana, sa do të qofshin, krejt ato çka bën mja u vnu mendjen, edhe kur gjatë tjetër për t'i tyne s'ka. Mirë po zakonisht kur përmendën me ka dy edhe ka tri, du të me e kuptu se këto janë shumë të rëndësishme, ndoshta ma të rëndësishmet, e pastaj këto mundën me u degzu në gjana tjera konkrete cilat neve na vinë si mësime të islamit. Dhe Nuhi a.s., si kur edhe pejgamber tjerë që me shumë urtësi, i kanë mësu edhe i kanë udhëzu e i kanë thirë, e i kanë porosit, e i kanë këshilu njerëzit, realisht urtësia nënkupton që këshillat jetë sa më e shkurt dhe sa më konkrete. Për çfarë arsye? Për një arsye të thjeshtë, për të mbajtë mend më lehtë. Dhe Nuhi a.s. i thotë të birit, po të urdhnoj dy gjana dhe po t'i ndaloj dy gjana. Pra po të thamë dy gjana në mënyrë të prerë, për mbajë që t'yne. Edhe dy gjana në mënyrë të prerë, shmangjo, largohu pe i t'yne. Ato dy gjana, thot me cilat po të urdhraj, amuruke, bila ilahe illallah. Po të urdhnaj me la ilahe illallah. As i ka thonë me fjallin la ilahe illallah, as me formulen. As i ka thonë po të urdhnaj të thush la ilahe illallah. Po ka thonë po të urdhraj me la ilahe illallah. Menoj se një shprehje e këtil e te i kalon dimenzionin e dëshmis. Në thonë e dim se njeriu bëhet musliman kër e shqiptan që të dëshmi. Kër thot, la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah. Qështu bëhet musliman. Ani pse kjo është shumë formale, po është formalitet i nevojshëm për të kalu pragun e islamit, për t'hy brenda hapsirës e islamit. Po kur thuhet la ilahe illallah e s'përmendet si fjalë, atëherë unë mendoj se qëllimi është që të kemi vëmendjen të përmbajtja. Përmbajtja e kësaj thanje, përmbajtja e kësaj formule, përmbajtja e kësaj të vërtete, të madhe, dhe kur thuhet për shembull amuruke bi la ilahe illallah, të urdhëroj me la ilahe illallah, atëherë duhet të kuptojmë se Nuhi a.s. i ka thonë të birit të urdhëroj edhe kërkoj prej teje edhe të porositi që jeta jote komplet, prej A deri në Z, tjetë e organizuar konform kuptimit të kësaj të vërtetë madhore. La ilahe illallah, nuk ka ilah përveç Allahut, ilah dhe me thonë Zot që adhurohet, jo Zot krijues, po Zot që adhurohet,
nuk ka, pra spranon, mi u përule, mi u binde, me e dëgjue, me e respektu, për atë që i takon Allahut dhe vetëm Allahut, spranon kërkuj tjetër me i dhanë, atë që i takon Allahut, qoftë edhe pak. Dhe më thënë, ajo që i takon vetëm Allahut, veç pak mi a dhanë dikuj tjetër, kjo vjen ndesh me la ilahe illallah. Edhe besimtari këte se banë, edhe pejgamberët pikrisht në këte kanë thirë. Nuhi a.s. kështu pra po i thot të biret. Po thot të urdhroj me la ilahe illallah, nga se qiejtë edhe toka si kur të ishin një halk e pashkëputën, fjala la ilahe illallah do t'i shkëputte. Në verzion tjetër ka ardhë si kur qiejtë edhe toka të vendoseshin, t'ishte e mundun me u vendos në një anë të peshojës, fjala la ilahe illallah do t'i mbipeshante. Me çka do t'i mbipeshante, kur njënë në anë kemi tokë e qiej, e trupa qiellore, e gjona konkrete, që realisht kanë edhe peshë fizike, e kanë vëllim e të ngjashme, e fjala është fjalë që nuk kemi si e peshojmë në kuptimin e peshës fizike e të ngjashme, atëherë me çka i mbipeshante? Kur thuhet fjala la ilahe illallah, i mbipeshon qiejt edhe tokën, i mbipeshon me rëndësi, i mbipeshon me vlerë, i mbipeshon me dobi, nga se njeriu mund të ketë çka do të qoftë, mund të posedoj çka do të qoftë në këtë dunja, por nëse nuk e ka la ilahe illallah, gjitha të tjerat nuk kanë vlerë, mbetën zero pa vlerë. Madje jo vetëm kaq, mirë po pa la ilahe illallah, njeriu madje asë në zero nuk mbetet, po shkon minus. Ashtë gjo e pamuhushme, kjo dhe e qartë për neve. Pasta i thotë, wa amuruke bi subhanallahi wa bihamdi. Të urdhëroj gjithashtu me dy fjallë, ose me dy formula, subhanallahi wa bihamdi. Edhe kjo, subhanallahi wa bihamdi, është fjallë që thuhet, dhe shqiptimi i këtyne fjalëve pa dyshim që ka vlerë shumë të madhe. Por, ashtë shqiptimi, synimi përfundimtar edhe final, sigurisht jo. Çdo gjë që e themi ne, edhe kur bim shahadet, edhe kur qojmë salavat, edhe kur lutemi, edhe kur bojmë dhikër, edhe kur bojmë dhikrin e mëngjesit edhe të mbramjes, edhe të ngjashme me dhikrin në rrethana edhe në gjendje të ndryshme, qëllimi nuk është veç me e thonë me fjalë. Edhe pse të thonit me fjalë është, sigur se e thashtë të shahadeti, është formaliteti i rëndësishëm pa cilin nuk banë, ama për te i kësaj, atë që ka është qipton gjuha, du të me e kuptu mendja, po edhe du të me e ndi, me e përjetu zemra. Edhe këte, subhanallahi wa bihamdi, du të edhe me e kuptu, po du të edhe me e ndi, edhe me e përjetu, njëse Nuhi a.s. i thotë, fe inneha zekatul khalq, o biha jurzekun, o heje të sbihu kulli shej. Thot nga se këto dy fjalë janë zeqati i kreta asaj që ka Allahu ka kriju për neve. Me këto dy fjalë njeri u mundet me arrit rizkun e vetë, edhe kjo është ajo, thot Nuhi a.s. kjo është ajo me qka e madhran Allahun gjdo gjahë. Dhe më thonë, Allah i madhruar e ka përmendë në Kur'an edhe është e gjithë ditën se gjithë gjonë në këtë egzistencë e madhronë Allahun e madhruar. E simbas këti transmitimi, dhe më thonë, madhërimi kryesor edhe i kryesave tjera qenka, subhanallahi, wa bihamdi. Pastaj, thotë Nuhi a.s. të birit, wa anhak an ithnetein, edhe po t'i ndaloj dy gjana. Ato dy gjana janë ani shirki o ani l'kibër. Shirkun kur mos ja lejo vetët, kur mos lejo që me aplikun jetën tëne qëfar do loj ose qëfar do formet shirkut, ose qëfar do mase, se nga njerë dikush mundet me thonë, po pak nështë të zbot nëmi, ja heq as pak. Janë ato gjanat e preme, në të cilat njeri ju du të me konë shumë i përkushtum, edhe shumë i pa kompromis. E shirku është jo njona për i tyne, po kryesoria për i tyne. Nga se Allah i madhruar,
sikur se e dim, krejt pejgambert I ka dërgu fillimisht me një mision, misioni parsor, primar I pejgamberve, ka qenë mi u kallëzu njerëzve se shirku nuk ka bazë, shirku nuk ka logjikë, shirku nuk ka arsye. Ku qëndron logjika e kësaj? Logjika e kësaj qëndron pikrisht në faktin se pejgamberët ju kanë folë njerëzve për Allahun, që është I vetmi Zot, I vetmi Zotrues, I vetmi Krijues, I vetmi Sundues, po njëkohësisht I vetmi cilit njeriu I ka borxh. Çka I ka borxh? Nënshtrim për ulje edhe adhurim. Edhe këtë që ja kemi borxh Allahut të madhruar në mënyrë ekskluzive, zban hiç kërkuj me Allah. Zban hiç kërkuj madje me I dhon as pak prej saj. Pra kur flitet për adhurimin, për ibadetin, ibadeti I takon ekskluzivisht Allahut të madhruar edhe hiç kurrë prej ibadetit nuk ban me I dhon dikujt tjetër krahas Allahut. Për një arsye të thjesht prapë se kërkush nuk është I barabart, ose kërkush nuk është I parafërt, apo kërkush nuk është I ngjashëm me Allahun e madhruar, lej se kemi flihi shej. Asgjë në këtë dunja nuk është sikur Allahu. Derisa asgjë nuk është sikur Allahu, atëherë asgjaje edhe askujt nuk I takon ajo që I takon vetëm Allahut të madhruar. Shirku, sikur se ka ardhur në Kur'an, inna shirke le dhulmun adhim. Shirku është zullum I madh. Zullumi, çka është? Zullumi është deformim. Ne zullumin për shkak se ndoshta është prej manifestimeve më të shpeshta e kuptojmë thjesht vetëm me I bo keq dikujt, me I hypë në qafë dikujt, me I adhunu të drejtën dikujt, me I tjetërsu atë që I takon dikujt. Po, edhe kjo është zullum, po kjo është një formë e zullumit. Po nuk është krejt zullumit që kjo. Pra të arsi, këtë pomeroj, këtë keq kuptim e kanë pas edhe sahabët, kur e kanë dëgju ajetin e surës En'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa ulaika humul muhtadun. Ata të cilët besuan dhe nuk e shoqëruan ose nuk e përzien imanin e tyne me zullum, atyne u takon siguria dhe këta janë të udhëzuarit, ata I thanë, ja Rasulallah, e kemi një shqetësim, kush prej neve nuk ka bo zullum. Po na shkon mendja se gjithë na kemi bo zullum, a kemi bo zullum familjarit, a babës, a nanës, a vllaut, a gruas, a fëmijës, a kuishis, a kujt do të qoftë, njohurit, a të panjohurit, a s'ka rëndësi, gjithë s'ka pështu kur njëri prej neve pa bo ndonjë gjë të tillë. E tash, ata cilët besun e zbon zullum, e na asë njëri si na që s'kena bo zullum, kërkuj pra s'po I bika hi se me qenë I sigurt e asë me qenë I udhëzum. Ju tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk është ashtu si po mendoni jo. Po Allahu në këtë rast kërë përmend zullumin, e ka për qëllim shirkun. Ata cilët besun dhe e besun vetëm Allahun. U nënshtrun, po ju nënshtrun dhe ju bindën vetëm Allahut. Adhurun, po e adhurun vetëm Allahun dhe as kuj tjetër nuk I dhanë hise, as në adhurim, as në kur gjë tjetër, që ty në ju takon siguria. Thëtë, a e keni të gju, fjallën e Allahut në tjetër vend, inë në shirke le dhulmun adhim, shirku vërtet është zullum I madhë. Pra, sikur, ka dashtë mjë të regu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se në këtë rast, qëllimi është të shirku. Në të vërtet, qëka është zullumi? Sikur se thash, zullumi është deformem. Zullumi është me i qitë gjanat aty ku nuk e kanë vendin. Po me I qitë edhe ashtu si nuk e kanë vendin. Për shembo, me e mërë tavolinën edhe me e këthy kështu, me kom për pjetë. Është zullum. Pse se e ke qitë mrapsht. Me uqu tash për shembol, kur të falëm, imami du të me dalë para gjematit. Me thonë imami ja, po dalën e në fund atje, dhe kur thomë rë Allahu Akbar, ju shkonin në ruku. Është zullum, pse se venin e ka këtu. Me u gjindë, cili da, në një vend ku nuk du të me u gjindë, në një kohën cilën nuk du të me u gjindë, është zullum. Ose mos me u gjindë aty ku du të me u gjindë. Mos me u gjindë për shembol në gjami për gjuma, pa arsye, është zullum. Tani, ai zullumi merr peshë varësisht prej
sa i madh edhe sa i rand është ai deformim në praktikë dhe sa i ka pasojat e randa, po sidoqoftë jetë pra shirku është zullumi më i madh dhe është ndalesa kryesore rreth cilës pejgamberët shumë mund kanë dhënë, shumë kohë kanë kalu, shumë janë preokupu, shumë janë marrë me njerëz dhe shumë kanë punu për këtë punë. Madje edhe janë armiqësu njerëzit me ta pikrisht për shkak të kësaj. Pikrisht për shkak të insistimit të pejgamberve për me u shmang njerëzit në tansi prej shirkut. E dini, kër i kanë thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hajde, po e bojmë një kompromis. Kompromiset ka njëherë janë të pashmangshme, por nuk është çdo gjë e cila mundet me u nënshtru kompromisit. Për shembull, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë kompromise edhe të dhëmshme në marrëveshjet me mushrikët, me armiqtë deri atëherëshëm ti, mirë po kur ka ardhur puna, kur i kanë thonë hajde e bëjmë një kompromis. Një vit na bashkë me ty e adhurojmë Zotin tan, e vitin tjetër ti bashkë me neve e adhuron idhujt zotat ton. Këtu s'ka kompromis. Të shirku, domethënë, është tem në cilën nuk ka kompromis, edhe për shkak të kësaj, pastaj janë shkaktu dhe janë ndez shkëndijat e të gjitha armiqësive cilat i kanë përjetu pejgambert me kundërshtarët e tyre. S'po thëmë me popujt e tyre, po me kundërshtarët e tyre, qofshin ata edhe prej, nga njerë edhe prej familjarëve të tyre, nuk ka rëndësi. I thotë, wa enhake, ani shirki, wa ani l'kibër, dhe të ndaloj gjithashtu edhe prej kibrit, arrogancës. Realisht kibri, arroganca, është shumë për afërt me shirkun. Nga se njeriu, për shkak të arrogancës theksume, sikur e hyjnizon vetën e vetë, sikur e munohet me e quë vetën e vetë në pozitën e Zotit. Pikrisht për këte, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, nuk ka me hynë në xhenet ai në zemrën e cilit ka qoftë edhe një grimc arrogancë. Në të gjitha format, pra, edhe në ajetet e Kuranit, edhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka ardhur kundërshtimi ose ka ardhur insistimi që njerëzit të edukohen edhe të gdhenden që të mos kultivojnë arrogancë për arsye se arroganca te njeriu është arrogancë, te Allahu është madhështi. Allahut natyrshëm i takon madhështia. E kur njeriu mundohet me improvizu në vetën e vetë madhështin, del arrogant. Del arrogant për arsye se s'munët njeriu me qenë i madhë. Munët me qenë i madhë në dosuaza shumë të kufizume, po jo aqësa me konsideru vetën të madhë. Për kundra zi, sa ma i madhë tjetë njeriu, aqë ma i fjeshtë dhe ma modest të bëhet. Aqë sa ma modest bëhet, aqë ma madhështor bëhet. Edhe e kundrëta, munët me qenë shumë i mrim, edhe në kuptimin e dijes, edhe në kuptimin e gjonave të ndryshme, ama nëse vetën e konsideron për të madh, bjen edhe në sytë e njerëzve, po bjen edhe para Allahut të madhruar. E kemi, po e përmendim edhe një shembull që na jep Kurani, e kalum Nuhin a.s. e kalum shpejt, se e 950 vjetë ka me të folë për gjonat këtila, e të bo sabër, e të tu përmeqat, që themi ne, tu përpjekje, tu lodhë, e nuk kalohet lehtë realisht. Po, du të me e kalu në momentin që na duket se e kemi marrë atë që na nevojitet si porosi. E jep Kurani edhe një mënyrë konkrete, shumë interesante, se qysh është manifestu brenga e pejgamberve për evlat e tyne në surën El-Bekare, në ajetin 137, Allah i madhruar thot kështu, wa wassa biha Ibrahimu benihi wa Jaqub, ja benija, inna Allah astafa, lekumu dina, fe la të mutunne illa wa entum muslimun, dhe i porositi, i këshillaj, wa la amanet, Ibrahimi të bive. Po kështu veproj edhe Jaqubi. Jaqubi ishte nipi Ibrahimit a.s.
Jakubi djali Ishakut, Ishaku djali Ibrahime, alihimu salatu wasalam. Thot, Ibrahimi wala amanet të bive, po kështu veproj edhe Jakubi me të bite vetë. Cila ishte porosia dhe amaneti e tyne? Ja beni, o bite mi. Inna Allah stafa lekum ud-din. Allahu vërtet ka zgjedhë për juve një rrugë. Allahu vërtet ka zgjedhë për juve një fe. Fela të mutunne illa wa entum muslimun. Andaj, mos vdisni ndryshe. Asse si mos vdisni ndryshe. Përveç se duke qenë musliman. Ne thejmi përveç se duke qenë musliman. Nëse dojmë me zbërthy, përveç se duke qenë të nënshtruar. Tash, në të dyja kuptimet, të dyja të jenë sakta, se të gjithë pejgambert vetën e kanë quajtë musliman, që është quajmë ne. Pra, musliman lëko edhe musliman nuk janë gjo ere. Kretë pejgambert edhe për para e kanë quajtë vetën musliman. Ibrahime a.s. po i porosit bit, njëjtë po i porosit edhe Jakubi. La të mutun në illa wa entum muslimun. Mos vdisni ndryshe, asse si mos vdisni ndryshe, përveç se duke qenë musliman. Kërë ndëgjojmë këtë ajet, kërë ndëgjojmë ajetin e surës Ale Imran, ajetin 102, ku Allah tani në drejtojt neve si besimtar, ja ju e ledhina amenu të kullaha haqqa të kate, o ju që keni besu, kultivoni frikë respekt ndaj Allahot, ashtu si i takon Allahot. U ala të mutun në illa vë entu muslimun, dhe mos vdisni ndryshe përve se duke qenë musliman. Kër i ndëgjojmë këto udhëzime, këto kërkesa kuranore, kështo, a në shkon menja me thonë, a ka mundë si njeri me zgjell vdekjen e vetë qysh ka me ardhë. Për shembol me i thonë dikujt, Allahu të ka bo farz, mos me vdek përveç se në vend tonin. Ose mos me vdek përveç se duke u falë, ose duke punu, ose duke shkru, ose duke flejtë, ose kështu me radhë. Ska mundë si njeri me zgjell mënyrën e vdekjes. As vendin, asë shkakun, po në këtë rast, mos vdes një ndryshe përves se duke qenë musliman, e qëto ka mundësi me zgjedhë. Se, si kur t'ishte e pa mundur me zgjedhë, Allahun nuk e kishë kërku prej neve, nga se Allahun nuk ka kërku gjonat të pa arritshme. Ska logik, Allahun me lypë diska prej neve, na mos me mujtë me bo atë. Derisa Allahun ka thonë mos vdes një ndryshe përves se duke qenë musliman, dhe ma thonë është e mundur. Mos me vdekë ndryshe përveç se duke qenë musliman. Qysh, kolaj. Njeri ju vdes, qashtu që fjetan. Në të vërtet, ajo që ka na dim, është shumë pak. Po ajo që ka din Allahu i madhruar, është pikrisht qështo. Njeri ju vdes, qysh jetan. Njeri ju përfundan, qysh e meritan. Ka orë në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi sallam. Thot, inë lë abde le jamelu bi ameli ehlil gjennete fima i bdullin nas. O hu e min ehlin nar. Thot, ka mundësi njëri ju me bo vepra të gjennet live në ate që au duket njerëzve. Am të vërtet tjetë prej gjennem live. Në thonë njëri, krejt neve, ka mundësi me në udokë që kjo njëri po bom punë të gjennet live, a në dëvërteta njëri me qenë gjennem li, pas ka mundësi kja. Për arsye se aja statusi i gjennet live të është, fima e bdullin nësë në ato që ka njerëzit munën me pa, e ate që ka njerëzit shohen, ajo që ka njerëzit shohen, është shumë e pakt. Shumë e pakt. Fare pak dim na për njëni tjetëre. Kush do të qoftë ai tjetëri, edhe shumë i afërt me neve me konë, fundja që ka si cilin brëndin e vetë, qëfar konsiderate, qëfar besime, që ka fshehën zemrën e ti, asë njëri prej neve nuk mundet me edit. Andaj, ka mundësi njeri ju formalisht me u dukë si gjennet li, anë esencën brëndin e ti me qenë gjennem li, edhe anë asjeltas. Pra, gjonat po u lidhë kanë me qka? Po u lidhë kanë me baraspeshen, me ekuilibrin, mes të brendë shmës edhe të jashtëmës. Që ashtu që është njeri ju në mbrëndi, nëse është edhe në tjashtëmen, e të dyja janë në përputhje me udhëzimin e Allahot, që kjo njeri edhe jetën e ka të gjenet liut, edhe përfundimin e ka të gjenet liut, edhe rinë gjalljen, edhe statusin përfundimtar. Pse se s'ka kurfar defekti. Ama me i pas vepra të gjenet liut e zemrën të gjenem liut, ka pas në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, munafika, jënë falë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po jënë falë formalisht, zemrat i kanë pas
me helëm. Zemrat i kanë pas të mushta me kufër, me mosbesim, me shirk. Dhe më thonë, nuk kanë jetu si musliman, për me mujtë me vdekë si musliman. Andaj, të jetumit dhe të vdekunit kanë lidhje shumë të ngusht, njeriu do të vdesë si musliman nëse synon me jetu si musliman. Synon, kur them synon, e kam për qëllim hakikat, me përzemërsi, e ka për një mend, jo me bo hajgare. Pastaj, ajetin vijem prap e konfirman atë dëshirën e pejgamberve që fëmijët e vladet e tyne me ilon sa ma mirë, thotë Allah i madhruar, em kuntum shuhedae, idh hadhara Jakub el mautu, idh kale li benihi ma ta abudune min ba'di, apo a thua val ishit ju dëshmitar, kur Jakubit ju afrua vdekja, e aj u tha të bive, qka do të adhuroni, kujt do t'i boni ju i badet mas meje? Kalu na abudu ilahek, wa ilahe abaike Ibrahima, wa Ismaila, wa Ishaqa, ilahe wahida. Ata i than, ne do të adhurojmë atë që e ke adhuru ti, atë që e kanë adhuru babalar tu, Ibrahimi, Ismaili dhe Ishaqa. Ilahe wahida. Se aj është i vetëmi që meriton, s'ka tjirë. Edhe me këtë dëshmi, si kur u qëtësu shpirti Jakubit a.s. E pase, gjitha i mund, gjitha të peripeti, gjitha të hjeka, në të kaluaran, gjitha e përpjekje për me eduku fëmijët e vetë, për një mend nuk pas ka shku hoqë, edhe pejgamberët, pa dyshem, sahar e kam pa diken të udhëzuar, i në gëzu shumë. Ashtu sikur se janë mërzit dhe janë piklu nëse dikosh ka deviju. Në këtë temë do të vazhdojmë, inshallah, dhe në të ardhme, jo për diçka tjetër, po për të nxjerr atë më të mirën që mundem me përfitu, për me konkretizu një jetën tonë, për me ju lanë brezave, erinis, evladve, fëmijve, kujdo qoftë një edukat mirëfili qëfare promovan islami. Allah është problemë për vëmendje. Inshallah me lejnë Allah, nëse kemi umër dhe mundësi, javën tjetër vazhdojmë me këtë temë. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.